Parlamenti grek ka miratuar me një tjetër votim planin e kursimeve I cili është I nevojshëm për të siguruar mbështetje të mëtejshme financiare. Vota vënë zbatim, rritjen e taksave, uljen e pagave, privatizimet dhe gjithçka tjetër që bën pjesë në planin e masave të miratuar në parim të mërkurën. Kryeministri Papandreou e cilësoi miratimin e paketës një hap thelbësor për Greqinë, por në fakt reagimi publik ka qenë shumë I ashpër, pasi seanca maraton në kuvend u shoqërua me greva dhe protesta të dhunshme. Megjithatë, Athina zyrtare nuk ishte rrugëzidhje tjetër pasi nëse do ta kishte refuzuar planin antikriz, rrezikonte të mbetej pa para brenda pak javëve, me pak fjalë të falimentonte. Me miratimin e paketës, Greqia mund të marrë tani këstin e radhës të huas të parë me vlerë 110 miliard euro. Kemi ende betejat të vështira dhe jetike për paranesh, është shprehur Papandreou në parlament pas miratimit të paketës me 155 vota pro dhe 136 kundër. Plani synon të kursej 28 miliard euro në 5 vjetë. Tashmë pritet lëvizja e radhës e ministrave të financave të eurozonës, të cilët gjatë fundjavës do të finalizojnë edhe me detaje planin e huas të dytë financiare për Greqinë.